بسم الله الرحمن الرحيم. فلندريم الله اما ضروار برجدو بون تمير اتسلا كريهت من ديهمن الله عز وجل. فلندريم كريو سنتون اتسلنا كان ضروار ذا بريفيليجوار اتسلنا كابرنيرز pastaj na ka bërë musliman, të cilit dhe vetëm ata janë të cilit e njohin Allahun hak, e kuptojnë qëllimin e ardhjes së tyre në këtë botë. Muslimant janë ata të cilit din të madhrojnë Allahun, din të adhurojnë krijuesin e tyre. Muslimant din të jetojnë si krijesa të urdhëruara dhe të përositura nga i madhi Allah Azza wa Jall, që ta qojnë emanetin në vend. Vëllezër dhe motra musliman, mbulesa farzi Allahut Azza wa Jall, mbulesa shtyll prej shtyllave të shëriatit islam, parim prej parimeve të dinit e Allahut, mbulesa pasqyrë e femrës muslimane, mbulesa urdhëri Allahut Azza wa Jall për krejt gratë, për krejt motrat, për krejt gjinin femrore, mbulesa historiatin e ka të vjetër, aqë sa dhe është njerëzimi vjetër, prej havës nanës së parë dhe grua së parë, dhe radhazi, ummet pas ummeti, shoqëri pas shoqërie, Allahu i madhruar i kishte urdhruar të gjithë, që gratë të tyre të vlojnë bulesat, edhe në vrejzëm, të këqifutët, e gjejmë qartë rrjedhë shumë në të vratin në dhjatën e vjetër, se Allahu i madhruar i kishtë urdhruar gratë e tyre që të mbulohen, dhe tekstet e tyre anë pse libri i tyre devijuar kanë mbetur edhe mëtej, që paralajmërojnë dhe sinjalizojnë dhe dokumentojnë se mbulesa është farz për to. Zaten e vrejet këtë tradit dhe këtë parim të dinit të tyre kanë vazhduar të zbatojnë në radhazi gjenarat pas gjenarate, deri të ardhja krishterizmit, deri të zbritja librit Injilit Isaut alayhi salam, që prap e urdhron, e përtrin, e përsërit urdhrën njëjtë, se femrat duhet të mbulohen. Nuk ka zgjidhje tjetër për to. Edhe në civilizimet e ndryshme të hershme, se atë grek dhe romak dhe të tjera, gjejmë se femrat e tyre kanë qenë të mbuluara. Tek romakët, tek greket e vjetër, atë shumë ka qenë femra mbuluar, sa që edhe nëse është dashur mamis për me shku me linë ndonjë nan të popullit të tyre, nuk ka dalur pa u veshur krejt, bile dhe një qarshaf me qit për mi, i cili prek deri në zëjt e kamës. Dhe femra, tek ata ka qëndruar në shtëpi, dhe ka punuar pun të shtëpis, më vën, kur është përzi një pun të burrave, dhe është përzi një pun të shtetit, dhe ka filluar të largohet nga aje që ka qenë më heret, ka përfunduar edhe civilizime dhe kultura greke shumë shekullore. Kjo është e vërtet dhe shënuar të ta. E njëjta gjë ka ekzistuar dhe ka qenë edhe tek romaket dhe të tjertë. Tek ne në islam, në Kur'an, i ndëgjuam në fillim fjalët e bukura të Allahut në surët nur, ku Allahu i madhruar i urdhëron muslimanët të mbulojnë trupin e tyre. Dhe vallahi, pa
Pastaj wallahi muslimanët, motrët e juve dhe të tonat, kanë vazhduar 14 shekuj, që janë dash një shekull të qëndrojnë të mbuluara, krej trupin e tyre, për pas që shtatë Allahu Azza wa Jall, illa ma dhëhre minha, për pas fytyres dhe shëplakave të duarve. Dhe ka vazhduar edhe të këne, dhe nanët dhe gjyshët tona i kemi janë dhe gjallë një pjesë e jonja, dhe janë argument i gjallë se mbulesa është përcjellur me shekuj, si që është përcjellur të të krishterët edhe të evrejt, derisa evrejt janë shpërnda, janë shka përderdhur dhe maltretuar nga Bizantinet, të cilët e okupuan shtëpinë e Shejt dhe Palestinën, i maltretuan jahudit dhe shpërnda dhe një numër i madhë tyre shkojnë në Evropë, dhe atje filluan të alargojnë mbulesën e tyre dhe të alargojnë edhe të krishtereve. Dhe mbeti mbulesa tek evrejt, të vishet vetëm në për sinagoga, kur shkojnë me adhuruar Zotin e tyre, dhe të njëjta gjë vazhdoi edhe tek krishteret, mbeti vetëm në kisha, por e vetëmja shtresë e shoqërisë e cila vazhdoi të ruaj atë unitet, atë pasqyrë, atë farz, që e kishin marrë nga Injili dhjetë vjetër, ishin motrat e nderit të ashtu quajtura, të cilat edhe sot e kësaj dite e kanë mbulesën unike që ish kanë qenë të urdhëruara krishterët. Të këne në Islam, dhe kur flet njeri për shënqirin ton dhe kohën ton, narqethet zemra. Dhe këtu tregime që a i ndëgjua maheret, duke filluar nga e dramë, pastaj nga një ngjarje, një ngjarje vërtet, e asaj motre cila e ka përjetuar, dhe nuk e ka pas leht me dal para jush me thanat e që ka përjetuar, dhe ajo është një prej dhjetra dhe dhjetra motrave, të cilat përsekutohen dhe maltretohen, dhe nënçmohen dhe rahen, dhe përzihen nga shkolla dhe nga shtëpit, pse? Sepse dojnë një urdhër të Allahut Azza wa Jall me qua në vend. O Zoti jonë që ka bo me neve kështu, stuhit të mdha dhe të forta, kanë fryer dhe kanë përfshirë këtë met, nuk e harrojmë, e kemi parasysh, stuhin e fort të komunizmit, stuhin e fort të darvinizmit, stuhin e fort të nacionalizmit, dhe stuhit të tjera, të cilat se cila me e fort dhe me ranse tjetra, i kanë trënditur shoqërin ton, i kanë trënditur motra tona, dhe kanë pruar sëtë, në këtë gjendje që janë, mos harroni se nana dhe gjyshet e juve u drejtohen motrave muslimane, nana dhe gjyshet e juve me dajak u a kanë hjekur shamin, dhe babalart dhe gjysht e juve kanë shkuar në për burgje, për shami, dhe janë burgosur dhe maltretuar, edhe një numër i madhë tyre janë vrar, janë pushkatuar, janë përzan nga kë vend, dhe kur me sime se kanë pakit vatan, sepse nuk kanë bobal, me i thonë gruaz dë vetë, dhe me i thonë armikut për shtetit, se banë dhe është halal, me hjek shamin dhe me dal gruja që shdalin sët. Ndërsa sët, me përdorat njëtën forcë, që kanë përdorat armiq, për mja hjek mbulese nanave tona, nuk mund dhe mindoshta me ishti e motra tona më mbuluarë. Është bërë islami garib, i huji, i panjohor, që shka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, ka filluar islami i huji, dhe do të kthehet i huaji ka për qëllim, se një njeri i cilë e zbatën një parim prej parimeve të islamit, qëfare do qoftë namazi, si shtyllë kryesore, e qoftë agjërimi dhe derit e mbulesa dhe të tjerat, do të nëmërot i huaji ka ardhë me diçka të re në shoqëri. Pra ashtu ka filluar dhe ashtu do të mbaroj, dhe Zotë është dëshmitar duke ndëgjuar pak më herët tregimin dhe ngjarjen asaj motre, e cila nuk mund të lezënte nga letët e saj, mu kujtua kjo hadith dhe mu kujtua në motrat sahabe, gratën dërshme të sahabeve, të cilat kanë pajtuar me ilan edhe burrat e tyre, edhe prindët e tyre, edhe familjen e tyre, edhe dyjanët e tyre, pasi islami dhe imani ka hyrë zemrat e tyre. Sepse e kanë kuptuar ato motra çka do të thonë fjala la ilahe illallah,
محمد رسول الله. E kanë kuptuar çka do të thonë ajeti Kur'anor: O ju muslimane, mos e qit një pjesë të trupit në shesh për pas atyre çka duken, pra për pas ftyrës dhe kamve dhe duarve, shëplakat të duarve. Mos e qit një shesh. Allahu ka desh me ndëru e femrën, edhe kush ja don të mirën më shumë femrës dhe muslimane se sa Allahu azza wa jall, ta don baba, ta don burri, ta don shteti, vllau dhe motra. Jo, wallahi, Allahu është më i mëshirshëm për ty. Allahu ta don të mirën më shumë ty se sa gjithkusht tjetër. E kanë kuptuar Islamin. Islam nuk ka hatër të nanës, nuk ka hatër të babës, nuk ka hatër të burrit, është hatri Allahu ta azza wa jall mbi çdo hatër tjetër. Dhe ashtu shumë motra janë bërë shembull, janë bërë shembull dhe mostër për me imbindur edhe burrat e tyre, të cilët apo të cilëve është vënuar Islami, me hyrje në Islam, munal dhe më kujtua Zot çka është kjo fe i cila na ndajti pasi që ishim bashk. Vërtet i ndajti, sepse ata nuk deshten më futin e Islam, i ndajti, por me dhe në bashkuan kur e panë se duhet jetuar si musliman. Dhe mu kujtu e mu kjenë gjarjet e atyre motrave të mresha, të cilat shpresojmë të Allahu i madhrum se janë duke u knaqur tash në gjenetet të Allahu të azza wa jall. Lodhja dhe mundi sakrifica kalan, o musliman, kalan dhe harrohet. Nuk ka knatësi absolute në këtë dunja, nuk ka knatësi absolute. Allahu e ka mohuar, Allahu e ka refuzuar, e ka bërë haram që në këtë dunja tjetë ndonjë një njeri në qëfar do kohë dhe qëfar do vendi dhe qëfar do shtrese të takoj të jetoj me knatësi absolute. Knatësit absolute janë gjenet. Pra letë hidrohet burri, nuk kam qëkaj bojë. Let hidrohet edhe baba dhe nana dhe shteti, edhe drejtori i shkollës, edhe arsimtari dhe kolekt. Dua ta knaqi Allahun azza wa jall, sepse shpresa jam është Allahu. Jam lidhur me Allahun, jam drejtuar drejt Allahut dhe kam me shku të Allahu dhe kërkoj knaqsin e Allahut azza wa jall. Ato stuhi të forta të cilat kanë fryrë drejt shëqërisë tonë, është vërtet se na kanë lanë me pasoja të mëdha. Falë Allahu të madhrum, ato larguan komunizmi si ide e fort anti-islam, e shkoj e malkoj Allahu, dhe Allahu i malkoft ata të cilët e kanë themeluar dhe përhapur malkimi Allahu qoftë mbi ta derin ditën e kiametit. Sëtë jemi të lirë, o musliman, e i thanë nëzansës, qytetarës, bijes, nanës tonë, se nuk ki drejt më vesh që shdonë ti, por unë jam a i cili ta imponë i ty veshën, e të regom ti mu kush jetë ti a i cili ma imponën më veshën, kush jetë ti që ma imponën më veshën. Ti e krijes Allahut, je krijuar si fundi fundit prej një ujit në nënçmuar, mi ma in me hin. Allahu thot, u kemi krijuar oju njerëz nga një ujit në nënçmuar, je krijuar nga balta dhe balt ki më ba, nuk mund të plesoj dëshirën tënde. Kush është ai cili ndalën sot motrat tona me plëtsuat dëshiren e vetë, me quen vend vullnetin Allahu të azza wa jall më mbuluar. Falë Allahu të madhrum, gjithër dhe gjdoher, shëqëria jonë po vjen duke vëgjësuar. Elhamdulillah në atë dit, për Allahu në madhrum, i cili kanë shua bereqet, i cili kanë shua rahmet, në këta musliman dhe ju prej tyre, dhe prezenca juaj është për rahmetit Allahut azza wa jall, që keni pranuar me ardh, keni ndakoh me ardh, me ndakoh me neve bashk, me qani hal dhe një dert,
i cili na therë shumë zemër, kur ndëgjojmë se në filan shkollën motra prashtue, se në filan institucionin motra u largue, se filan familjen motra përsekutue, dhe kështu me radhë, dhe nuk kanë të ndalur ankesat, dhe nuk kanë të ndalur vuajtjet e motrave muslimane. Pse Zoti jon, sepse Allahu paska desht, që ne musliman të jetojmë në këtë kohë, ku vështirojë motra muslimane, por është gjihad i madh, është sevap i madh, është mburë dhe kranari e madhe, që muslimania sot të jetë në atë shkallë që ka përshkruar pejgamberi alayhis salam, që thash më herët, ky din ka filluar i huji, do të kthehet i huji, pra në fund do të vjen koha, në fund të dynjas, sikurse në fillim të islamit, por fund të hadithi thot, "Futuba lil ghuraba, lumt ata të lumt, të cilët janë ata të njerëz, të cilët janë ata persona, të cilët e zbatojnë islamin, por luftohen nga nana, luftohen nga baba, luftohen nga familja dhe luftohen nga shoqëria." Lumt ata të lumt për pejgamberi alayhis salam. Pra mysh do ju motra, mysh dhe lumet që të lumet të cilat e keni marrat guzim, e keni leftuar shejtanin e malkum, e keni quar farzin Allahut e në vend. Lumet që të lumet, lutën Allahun azza wa jall, mi azbut Allah zemrën e motrave tjera, dhe me ndjek rrugën e ju, sepse rruga gjenetit është një, ndërsa rrugë të gjehnemit janë të shumëta. Ndërsa ata të cilët dali dhe ju pengojnë, dali dhe ju maltretojnë, me emrin Allahut Azza wa Jall, kom ju dal vetja bëllë. Me emrin Allahut kom mjaftu juve Allahu, o me jetë wakkel al Allahi, fa hua hasbo, ka thonë Allahu Azza wa Jall, dhe i cilin bështetet Allahut, Allahu i mjafton atina. Allahu të mjafton, hasbun Allahu an jemel wakil, na pjafton neve Allahu, dhe sa mështet si mirë, është Allahu Azza wa Jall. Pra, jetojmë këtë kohë, ku endë ndeshen rrymat të ndryshme dhe të shumëta, mes asaj që përkrahin islamin, mes asaj që përkrahin lirin njerëzore, të shprehurit njerëzore, dhe mes asaj e cilat dënë tja të senej të drejtat edhe mëtej, femrës tonë muslimane, kinë se një emër të një demokracie, në emën të një civilizim evropian që ne nuk kem punë me ate i cili na zhvesh trupin ton, i cili na zhvesh moralin ton. Ne dojmë islam, nuk jemi kundër sistemeve të reja, nuk jemi kundër sistemeve dhe ligjeve evropiane. Fundi fundit ata na përkrahin edhe më shumë, sepse motrat e juaja në përprej Amerikës dhe Alaksës dhe Kanadas e derin fund të dënjas kanë të drejt, më shumë do shta të drejta se sa motrat në Kosovën ton të pas luftës, e cila i ka 99% bi dhe bijat muslimonve. Qfar komenti don kjo në për shtetet perëndimore? Femra muslimane ka të drejt absolute. Wallahi para pak dite më thret një motër nga Belgjika dhe thët, mi leja, mi kushtot 2-3 minuta. Jam një motër se le jam buluar për bajram, dhe kur kam shkuar në pun, ka qitë prej punës për një një kohë të caktuar, kam harruar sa dhe të ceki. Pastaj o kujtue se ka bo zullëm dhe të padrejt, dhe ka thirur, ka thirur, ka thonë, ma bën halal se të kam bo zullëm urdhë në punë. Dhe prej asaj dite që kam shkuar të njëjtën punë, gëzoj prestigj dhe kam privilegj të krejt ata kolegë dhe e fabriku punaj atje dhe në Ramazan, e cekin në Ramazan, thojnë musëm hajdin më njëz, por e janë ora vetë se ju musliman qoni herë dhe kini me pregadit si fyrin, pusha dhe vjen ma vonë. Në Belgjik, e në Angli, dhe ku jo, ndërsa në Kosovën tonë me i pengue vesha njerëzore, e mos pe i penguar vesha e motrave tona, Allah ju dhe zoft, që ka dal tashvera dhe nuk kem se dalim e në rrug.
Mjëtut Allahot, mësë pana qënë Allahon a i bela, mësë pana qënë Allahon a i dëni moju muslimon. Pra, a do një gjenet, apo nuk do një gjenet? Nëse do një gjenet, që ndroni pran Kur'anit të madhrum, dhe pran sunetit të bekum, Allahu ka urdhruar, urdhri Allahot është primar, nuk është primar, urdhri kujdo qoftë krijesave të Allahot, e lusëm Allahun e madhrum, me na mëshiruar me rahmetin e vetë, të pafundshëm, e lusëm Allahun e madhrum, me na bërë prej gjenet live, e lusëm Allahun e madhrum, me i drejtuar motra tona, në veçanti, por edhe rinin tonë në përgjithsi, e lusëm Allahun e madhrum, me drejtuar edhe i shtetin tonë dhe institucionet tona, e lusëm Allahun e madhrum, që të bimin tjetër tarshëm, ta mbajmë inshallahu taala në Kosovën e pavarur me emrin Allahut te bareke ve taala. Ku atje, ku nat Kosovën e pas pavarësis, do të kemi hesape tjera me ata njerëz të cilët dojnë me na penguar. Me ta do të kemi hesape tjera me ata të cilët dojnë dhe i thojnë bijave tona dhe motrave tona dil pe klasës. Allahu ju shpërbleft dhe ju nderoft dhe tanëve në gjenet ju qoft. Faleminderit. Nëse ja kemi qëlluar, Allahu na paguft. Po nëse kemi gabuar, Allahu na fal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.